Kapitulli 4 dhe paragrafi 15. Atëherë Esteri urdhëroi ti përgjigjeshin Mardokeut kështu: Shko mblidh tërë judejt që ndodhen në Suzë dhe agjeroni për mua rini pa ngren dhe pa pirë 3 ditë, natë e ditë. Edhe unë me vajzët e mia do të agjerojmë në të njëjtën mënyrë. Pastaj do të hyj tek mbreti me gjithë se një gjenë dhe në qofë se duhet të vdes. Mardokeu iku dhe bëri të gjitha gjërat që Esteri kishte urdhëruar. Ditën e tretë, Esteri vesh rrobën mbretërore dhe u paraqit në oborrin e brendshëm të pallatit të mbretit, përballë apartamentit të mbretit. Mbreti ishte ulur mbi fronin mbretëror në pallatin mbretëror poshtë hyrjes së pallatit. Sa e pa mbretin mbretëreshin Ester me këmbë në oborr, ajo fitoi simpatinë e tij. Kështu mbreti zgjati në drejtim të Esterit skeptrin prej ari që mbante në dorë dhe Esteri u afrua dhe preku majën e skeptrit. Atëherë mbreti i tha, "Çfar do mbretëresh, Ester?" "Është kërkesa jote, edhe sikur të jetë gjysma e mbretërisë sime, do të jepet." Esteri u përgjigj, "Në qoftë se kështu i pëlqen mbretit, le të vi sot mbreti me Hamanin në banketin që i kam përgatitur." Atëherë mbreti tha, "Silleni shpejt Hamanin që të bëhet çka thën." Esteri, kështu mbreti dhe Hamani shkuan në banketin që Esteri kishte përgatitur. Ndërsa po shërbehej vera gjatë banketit, mbreti i tha Esterit, "Cila është kërkesa jote? Do të të plotësohet. Çfarë kërkon?" "Qoftë edhe gjysma mbretërisë sime do të bëhet." Esteri u përgjigj dhe tha, "Ja kërkesa ime ajo që po kërkoj. Në qoftë se kam gjetur hirë në sytë e mbretit dhe në qoftë se mbretit i pëlqen të plotësoj kërkesën time dhe të më jap atë që kërkoj, le të vi mbreti me Hamanin në banketin që unë do t'u përgatis atyre dhe nesër kam për të bërë ashtu si ka thënë mbreti." Atë ditë Hamani doli gjithë qef dhe me zemër të kënaqur, por kur Hamani në portën e mbretit pa Mardokeun që as ngrihej as lëviste para tij, u zemërua shumë. Hamani e shtëpi dërgoi të therrasin tereshin bashkë. Pastaj Hamani u foli atyre mbi shkëlqimin e pasurive të tij, mbi numrin e madh të bijëve të tij, mbi të gjitha gjërat me të cilat mbreti e kishte nderuar dhe si e kishte ngritur mbi princat dhe shërbëtorët e mbretit. Hamani shtoi gjithashtu edhe mbretëresha Ester nuk ka sjell bashkë me mbretin në banket askënd tjetër veç meje dhe nesër më ka ftuar ajo bashkë me mbretin. Për tërë kjo, por kjo tërë nuk më mjafton derisa të Mardokeun, judeun të ulur para portës së mbretit. Atëherë bashkortja e tij zëresh dhe tërë miqtë e tij thanë, "Të përgatitet një trekëmbësh i lartë 50 kubit, nesër në mëngjes i thuaj mbretit që aty të varet Mardokeu, pastaj shko i kënaqur në banket me mbretin." Kjo gjë i pëlqeu Hamanit, që bëri të përgatitet trekëmbëshi. Atë natë mbretin nuk e zinte gjumi. Atëherë urdhëroi që t'i sillnin librin e ngjarjeve për t'u mbajtur mend, kronikat, dhe u lexua para mbretit. U gjetë shkruar që Mardokeu kishte denoncuar Bigthanan dhe Tereshin, dy eunukët e mbretit midis dërtarëve që kishin kërkuar të shtrinin dorën kundër mbretit Asuero. Atëherë mbreti pyeti, "Çfarë nderimi dhe shpërblimi ju dha Mardokeu për këtë?" Shërbëtorët e mbretit që i shërbenin u përgjigjen, "Nuk u bë asgjë për te." Atëherë mbreti tha, "Kush është në burr?" Hamani sapo kishte hyrë në burrin e jashtëm të pallatit të mbretit për t'i kërkuar mbretit që ta varte Mardokeun në trekëmbshin që kishte përgatitur për te. Shërbëtorët e mbretit ju përgjigjen, "Ja, Hamani është në oborr." Mbreti tha, "Lëreni të hyjë." Hamani dhe mbreti i tha, "Çfarë duhet të bëhet një njeriu që mbreti dëshiron ta nderoj?" Hamani mendoi në zemër të vet, "Cilin
do të donë të të ndërën të mbretin me shumë se mua, aman, mbreti dëshiron të ndëroj, të merret rroba mbretërore që ka veshur mbreti, e kali mbi të cilin ka kokën e tij një kulor mbretërore. Ti dorëzohet robja dhe kali njëri prej pritave të mbretit dhe ti vishin rrobat të ndëroj. Ai të qohet me kal në për rrugët e qytetit dhe të shpallet para ti. Kështu veprohet me njeriu që mbreti dëshiron të nderoj. Atëherë mbreti i tha Hamanit: "Shpejto, merr rrobën dhe kalin, siç the." Dhe vepro kështu me Jodeun Mardoke, që riulur pranë portës së mbretit, mos lër pa kryer asgjë nga ato që ke thënë. Hamani pra mori rrobën dhe kalin, ja veshi Mardokeut rrobën dhe e qoi me kal në për rrugët e qytetit duke shpallur para ti. Kështu veprohet në njeriu që mbreti do të nderoj. Pastaj Mardokeu u kthye në porta e mbretit, por Hamani nxitoi të kthehet në shtëpinë e vet, kuar dhe kokë mbuluar. Hamani dërgoi bashkëshortes asaj kishin gjarë. Njerëzit e pëja ti zëresh i tanë, në qofë se Mardokeu para të cilit ke filluar të kesh e shkafisë të evet, nuk do të arrish të fitosh kundër ti, por do të rëzdohe do të para ti. Apo akoma me te kur arritën e ta qënin Hamanin në banketin që Esteri kishte përgatitur. Mbreti dhe Hamani shkuan pra në banketin bashkë me mbretëreshën Ester. Edhe ditën e dy, sa gjatë banketit, mbreti i tha Esterit: "Kërkesa e o mbretëresh Ester, do të kërkohet çfarë kërkon?" Atëherë mbretëresha Esteru përgjigjet: "Rasa kam gjetur hir në sytë tu, o mbret, dhe në qoftë se kështu i pëlqen mbretit, kërkesa ime është që të më jepet jeta, dhe kërkoj që populli im të falet. Sepse unë dhe populli im kemi qenë të shitur për të prishur, për të vrarë dhe për të shfarosur, po të ishim shitur për të bërë sklever dhe sklave, do të kisha heshtur, por armiku nuk mund të kontaktoj kur dhe një që ti shkatorohi mbret, që ti shkaktohi mbretit." Mbreti Asuero i tha mbretëreshës Ester: "Ku është dhe ku ndodhet ai që ka guxim të bëjë një gjë?" Përgjigj: "Armiku dhe kryetari është ai i keqi Haman." Amin fjalës së Zotit. Ne jetojmë në këtë jetë fizike dhe toksore, e çarknesh ekziston një luft e të mërshme dhe fuqishme e frumërore. Në base nuk e kuptojmë, në base nuk e kuptojmë dot, se kjo luft frumërore është e fshet ka e një e akoma të provoj par mund të kuptojmë dhe për në për dhe ato që bënë për, por gjithashtu edhe fuqit armatore që qohen kundër jetës tonë, edhe kundër jetës fizike dhe kundër jetës tonë frumërore. Një vepër e të mërshme në dhjatën e vjetër, ose e mërkullueshme, kjo vepër për ndreqje, për ndërtim, që Zotit në përmjet kësaj vepër të nabej të vlefshem për çdo vepër të mirë, është një libër përdueshëm Esterit. Populli i Perëndis, pavarësisht se Perëndia veproi në mënyrë të mrekullueshme me Ezrën 70 vjet pas pajtjes së popullit të Izraelit në robëri në Babiloni, veproi me kirin
rritin kirë për ta kthyer popullin e Izraelit në tokën e vet dhe duke bekuar pra popullin e tij Perëndia dhe pastaj veproi Perëndia për popullin e pas Ezrës e Nehemian. Dhe ato që zgjodhen të qëndrojnë për shkak të mirësisë që Perëndia ju dhuroi, ashtu sikur se u kishte premtuar me anë të profetit Jeremia, qëndruan për të shijuar pasurinë e tyre, mirësinë e tyre njerëzore dhe nuk zgjodhen që të vuajnë me popullin e Perëndisë që të ktheheshin aty tek vendi i Izraelit në Jeruzalem në qytetin e Perëndisë të gjallë. Është një zgjedhje njerëzore ku shpesh herë vim në udhkryqe të tilla dhe në librin e Esterit Perëndia na mëson se çfarë duhet të bëjmë dhe se si duhet të qëndrojmë, por jo vetëm nëpërmjet këtij libri, por gjithmonë Perëndia dhe nëpërmjet Jezu Krishtit, veçanërisht në dhjatën e re na thot, luftoni që të hyni nëpërmjet portës të ngushtë. Përpara këtij populli pra ekzistonte porta e ngushtë ku ishin në tokën që ishin në robëri që të ktheheshin në tokën e premtuar. Nga njëra anë pra është porta e ngushtë dhe udha e vështirë, kurse nga ana tjetër është qëndroni këtu ku jeni të kaloni mirë, sepse Perëndia është me juve. Dhe disa nga populli i Izraelit zgjodhen të dytën, domethënë që të jetojnë mirë në jetën e tyre në vendin e Babilonisë, në vendin që ishin në robëri, për të cilën Perëndia duke profetizuar me anë të profetit Jeremia thoshte dhe thirrte duke thënë dilni nga ai vend sepse do të vinë shkatërrim në atë vend. E vërteta është se ato që qëndruan deri në fund u shkatërruan, sikurse u shkatërruan në plotësisht për populli i Babilonisë Kaldeasit. Por tani fill e tërshme e teti i të ligut nuk pushon qeni edhe tek ne si persona, si familje apo si kish. Nuk pushon kur, sepse si një luan që vërbulin dhe silët rrëthe qark që të kërkoj ke mund të përpej. Dhe përtor të gjitha fuqit e ti, mashtrimet e tij, liksit e tij, metodat e tij që të mund të robëroj popullin e Perëndisë në një robëri përfundimisht në humbje. Dhe kështu pra Perëndia, me falni djalli, përdori mbretin Asuero dhe lartësoi ky mbret një njeri i cili ishte i paranjohur nga Perëndia dhe Perëndia e lejoi që lartësoj pra Hamanin, i cili ishte gjithmonë armik i popullit të Perëndis, Hamani. Mbreti Asuero e lartësoj. Rezultati është një plan i madh i djallit kundër popullit të Izraelit që ja arriti, sepse e bindi mbretin që të firmos dekretin, një dekret të cilin kishte shkruajtur që të shiten të gjithë dhe të shkojnë në robëri dhe të vriten gjithë populli i Izraelit ose hebrejt që mbeten pa u kthyer në Jeruzalem në vendin e tyre. Një fatkeqësi pra e madhe, një përulje, një përçmim, vdekje dhe humbje përfundimisht. Kjo është dëshira e Hamanit. Kjo është ajo që ai mundohet, këshillat e tij dhe ajo që mundohet natë dhe ditë të bëj, të humbas dhe të zhduk popullin e Perëndisë. Djalli pra. Por nga ana tjetër Perëndia është i dhëmbshur, pavarësisht se populli i Izraelit nuk e ndjeku vullnetin e Perëndisë, që të kthehej në vendin e tij, në Jeruzalem, kërkoi Perëndia pra dhe gjeti një njeri, ku sikurse e thot fjala e Perëndisë, që të kryej drejtsin e Perëndis dhe të kërkoj të vërtetën e Perëndis dhe emri ti Mark Dokeo, i cili është një jude i thjesht të cilin Perëndia kishte përgatitur
sepse e njeh Perëndia e njeh të ardhmen, e kishte përgatitur Perëndia të drejtoj një vajzë, Esterin, dhe ta bëj Perëndia Esterin mbretëresh. Një plan nga të dyja forcat, fuqit, një plan qiellor që janë gati për fitore të popullit të Izraelit që nuk është sipas fjalës së Perëndis, dhe nga ana tjetër një plan i tmerrshëm për shkatërrimin e përsëri popullit të Perëndis që nuk i bindej Perëndis, sepse po të kishin ikur nuk rrezikoheshin, por nga që qëndruan aty ishin në rrezik. Po të ishin kthyer nuk do të kishte asnjë rrezik për ta. Nga vendimet tona varet rrezikshmëria e jetës tonë. Dhe kjo ekziston edhe për gjërat fizike edhe për gjërat frymërore. Në qoftë se jep makinës me 200 km në orë, do të rrezikohesh. Në qoftë se ecën me 100 km në rrugë të mira, je i sigurt. Je për dy gjëra je i sigurt, sepse je i ligjshëm dhe Zoti të ruan, dhe je i sigurt sepse nuk rrezikohesh nga ndonjë gabim që mund të bësh të vogël. Ai që nuk është i ligjshëm jeton dhe bën një jetë të rrezikshme. Ekziston rrezik kur je aty ku nuk don Zoti të jesh, ose më mirë dhe më tepër kur nuk je aty ku don Perëndia të jesh. Sepse kështu i jep vend djallit që të krijojë me ligësinë e tij, me mashtrimet e tija, të krijojë gjendje shkatërruese. Dhe në qoftë se gjendesh në zemrën e njeriut gjendet një njeri që të kryej vullnetin e Perëndisë, të kërkojë të vërtetën, atëherë për hir të një personi Perëndia do të ndërhyjë, qoftë edhe në paudhësitë tona. Nëse je një pra në një familje dhe në një fis që e kryen vullnetin e Perëndisë dhe kërkon të vërtetën e Perëndisë, ka për të gjetur mënyrën Perëndia me mrekullira dhe me gjëra të mrekullueshme, sepse Perëndia do të bëjë madhështinë e tij të çlirojë popullin e Izraelit nga djalli. Jo atë që ka për të dënuar nga djalli, por që djalli tani më e ka dënuar, e ka marrë vendimin e tij. Mardokeu e lajmëroi Esterin për problemin që kishte populli i judejvet. Esteri thot po shkoj, por nuk është një ligj i persëve kjo që të shkoj tek mbreti, por që të iku këtij rreziku, kërkoj 3 ditë dhe 3 net agjerim dhe lutje. Mardokeu e pranoi dhe Esteri vendosi. Tani dhe tutje kanë kaluar në duart e Perëndisë. Plani i Mardokeut është i përsosur. Perënditë e mbreti kishte urdhëruar që të gjithë të porulen përpara Hamanit. Mardokeu kur nuk u porul përpara tij. Pse? Sepse kështu e kishte urdhëruar Perëndia. Do të adhurosh Zotin Perëndin tënd dhe vetëm atij do t'i shërbesh. Jo se është krenar. U e gërsua, e mësoi se është edhe jude, krijoi gjithë dënimin që të dënoi gjithë popullin e Izraelit dhe tani kalon përsëri dhe shikon Mardokeun përsëri që nuk e adhuroj, nuk u përul përpara tij. Karakteristika e djallit është të zemërohet dhe të hidhërohet, kurse karakteristika e krishterit është i butë dhe me një zemër të përulur. Por ti si je? Je njëri që zemërohesh, që mërzitesh? Ki kujdes. Çfarë je? Je i me një zemër të përulur, njëri i butë dhe falës, mos ki frikë, Perëndia është me ty. Mos ki frikë. I tillë ishte Mardokeu. Esteri vazhdoi veprën e Perëndisë. Vendosi që të vizitojë, duke vënë në rrezik jetën e saj, të vizitojë mbretin, kështu që gjeti hir nga Perëndia
dhe nga mbreti. Dhe I thot mbretit, cila është kërkesa jote mbretëresh Ester, çfarë kërkon? Dhe kaq shumë e kishte dashur, sepse dashurinë Perëndia e vendos në zemrën e njerëzit. Për këtë arsye e kem ngulit çdo herë duke thënë, lutuni që Perëndia të vënë zemër në zemër të tjetrit dashuri dhe zemër në zemrën tënde dashuri për tjetrin, sepse duhet të duam njëri tjetrin sikurse Krishti na ka dashur. Nëse nuk lutesh, kjo nuk bëhet. Perëndia pra e mbushi zemrën e mbretit me dashuri për Esterin, e pranoi kërkesën e mbretëreshës Ester. Dhe Esteri tha, dua dhe kam përgatitur o mbreti im një banket për ty, dhe aty dua të vish për të kesh me vete edhe Hamanin. Të gjitha të përgatitura, mbreti Asuero e pranon, therret Hamanin në banket, pyet përsëri dhe tani kem ngul. Do të guxoja të thoja, nuk nxitohet, por I jep rast Perëndis të veproj. Kur nxitohet njeriu, nuk është nxitimi karakteristik e të Krishterit. I Krishteri ka durim. Agjeruam 3 ditë dhe 3 netë dhe presim të veproj Perëndia. Nuk nxitohemi, por presim të veproj Perëndia. Nuk nxitohemi, por presim të shohim se çfarë do të bëjë Perëndia. Nuk nxitohemi të bëjmë, por presim çfarë do të thotë Perëndia, çfarë do të bëjë Perëndia, si do të veprojë Perëndia, sepse është e sigurt se do të veprojë. Në banketin e parë që kishte përgatitur për mbretin, therret Esteri tani një banket të dytë që kishte përgatitur edhe për mbretin edhe për Hamanin. Çfarë do të thot banket? Do të thot nderim. Vendosi të nderoj edhe mbretin edhe Hamanin. Dhe tani vepron Perëndia. Veprimi I Perëndis është I mrekullueshëm. Nuk e lën mbretin të flejë gjithë natën. Vendos në zemrën e tij që të lexojë librin e kronikave. Sa I mrekullueshëm plani I Perëndisë, e kupton se si vepron Perëndia për ty. Ky është mesazhi I ditës së sotshme. Kur të themi se do të bëjë gjëra të mëdha Perëndia, nuk janë prralla, këto nuk tallim kënd, por gjëra madhështore bën Perëndia në jetën tonë. Mbase nuk I shohim, por rezultatin do ta shohim vëllezër dhe motra. Amani është shumë I gëzuar, shumë krenar. I lavdishëm, shkoj të gruaja e ti, të shokët miqët e ti, të fëmijët e ti, me madhëroj, thot mbreti, dhe me thirri, vetëm mbretin dhe mua, me thirri mbretëresha Ester në banketin e saj për të na nderuar. Pra, sido që të jetë, nuk duroj që ta shoh Mardokeon, nuk e shoh dot. Për këtë arsye, djalli nuk mundet të të shoh. Nuk mund të ta shohë njeriu në Perëndis. Nuk duron të të shohë të gjunjëzuar në dhomzën e lutjes tënde. Karcelen dhëmbët e tij, por s'të prek dot. Nuk mund të bëj asgjë sepse Perëndia ka në zhvillim një plan të mrekullueshëm për lavdinë e tij, por edhe për bekimin e popullit të tij. Dhe kjo është edhe motra e fjalë profetike. Perëndia ka një plan të mrekullueshëm për latin dhe për popullin e Perëndis gjithë se cilin personalisht për ta bekuar si persona, si familje dhe si kish një plan të mrekullueshëm të pabesueshëm që të I kalon çdo logjik dhe mendim njerëzor tani problemi është e beson që ndro I përullur me durim që ta përjetosh prit dhe do ta përjetosh lexoj tek libri kronikave të u lexua përpara mbretit ajo që kishte bërë sipas hirit të Perëndis Mardokeu kishte shpëtuar jetën e mbretit Asuero dikur dhe kishte vënë dhe vuri në zemrën e mbretit Perëndia që Mardokeu të nderohet nga mbreti dhe rastësisht në atë moment erdhi Hamani
Peshilltari i tij i zgjedhur i mbretit Hamani e shikon, gëzohet, hapet zemra ti dhe thot, çfarë të bëjmë tek ai person që mbreti don ta nderoj? Dhe këtu kujdes, Hamani mendoi se ai është për të nderuar. Hamani, këtë mos e mendo kurrë, vëllezër dhe motra. Kush nderohet është vetëm Krishti dhe të nderohet dhe vëllajit. Dëgjoni këtë. Për të nderuar gjithmonë është Krishti dhe vëllai yt. Nuk je ti për të nderuar, sepse ti je shërbëtori. Je shërbëtor. Ai që nderohet gjithmonë në praninë e Perëndis, nuk je ti. Sepse nëse je ti për të nderuar, atëherë ekziston një rrezik. Për të nderuar është Krishti dhe jo ti për vëllai. Amani, thot, për mua e thot mbreti, don të më nderoj. Ra në kurthin e Perëndis dhe vazhdoi vet të mendoj me fantazinë e ti gjërat më të mira dhe lavdin më të madhe për te. Po, çfarë do të them tani? Mbretëri, robën mbretërore ti veshësh atij që do të nderosh, o mbret. Kalin mbretëror ti japësh atij. Dhe stemën e tij, kurorën e tij, të gjitha t'ja japësh. Dhe një princ të shkojë përpara tij në kemb dhe të therras rreth qytetit se kështu do të nderoj mbreti, kështu nderon mbreti atë që don të nderoj. E shfaq dhe e lartëson. Kështu nderon mbreti Perëndi atë që don të nderoj. Kush është mbreti? Kush tjetër përveç Perëndis? Dhe këtë don të nderoj Mardokeun. Ma atë ku ka për të cilin është përgatitur një trekëmbësh që ta varin 25 metra lart dhe ta shohë gjithë qyteti, këtë e bën djalli. Por Perëndia e ka përgatitur që ta lavdëroj dhe ta nderoj Mardokeun. Kështu nderon Krishti ato që don t'i nderoj. Dhe kë? Kush më shërben mua, këtë do të nderoj, ati im, thot Jezu Krishti. Aleluja. Beso, vëlla dhe motër, që të jesh shërbëtor dhe shërbëtore, të shërbesh të tjerët. Beso, të kesh një frym të përulur dhe një zemër të but, nëse don që Perëndia të të nderoj. Të mësojmë, na mëso o Krishti im që të shërbejmë. Krishti nuk erdhi që t'i shërbejnë, por erdhi që të shërbejë. Ne nuk erdhëm që të na shërbejnë, Perëndia don që ne të shërbejmë. Mëso vëlla dhe motër të shërbesh, mos u anko, mos u grind, mos prit të të lavdërojnë dokush. Vetëm Perëndia mund të të nderoj kur t'i shërbesh Krishtit. Dhe me të voglit vëllajt të ti. E aty dhe tutje pastaj gjërat janë të njohura. Doli Mardokeu, ja mendoni tani vëllezër dhe motra, zemrën e Mardokeu, të zemrën e Hamanit kur e pa Mardokeun të nderuar nga mbreti dhe ta lavdëroi Hamani, të lavdëroi Mardokeun, për të cilën kishte përgatitur trekëmbshin që ta varte. Çfarë pësoi i shkreti? Por edhe se çfarë përjetoi njeriu i bekuar i Perëndis, as kërkush nuk mund t'i fantazoj ato që mund të bëj Perëndia. As kërkush si fantazon dot, vetëm një i plotfuqishëm Perëndi edhe i planifikon edhe i vepron. E tani dhe erdhi fundi i Hamanit. Shkoj i përçmuar, i turpëruar të gruaja ti, ku për para pak oresh i thoshte, vare në të kembesh Mardokeun. Tani i thot, nëse është nga populli i Izraelit, Mardokeu i thot, nuk e për të fituar ndaj ti, sepse Perëndia është i gjallë, Perëndia me te. Ky është mesazhi, vëllezër dhe motra. Perëndia i gjallë është me te. Dhe kush është ai ku Perëndia i gjallë është me te? Është një njeri i vogël mes të njerëzve, Mardokeu, por që nuk e adhuroi dhe e kundërshtoi mbretin, urdhën e mbretit të tij Asuero, për hir të mbretit të tij të fuqishëm Perëndi, sepse sjellja e tij nuk ishte për Babilonasit, por sjellja e tij e sërë ishte për në qiell.
Erdi fundi hamanit la dia prendis u faq. Aq let. Sot pra vlezër dhe motër të dashur. Letë me ndoj gjithë se cili nga ne dhe falenderojmë Perëndin. Sepse ka një plan shumë të bukur për ty, ku i bindesh fjales së Perëndis erdhe sot në kish. Një plan shumë të bukur që është në zhvillim ky plan. Vetëm ne, ti dhe unë mund ta shkatërrojmë këtë plan të Perëndis. Si, duke patur frikë, vëlla dhe motër mos ki frikë. Perëndia është i gjallë dhe është me ty. Amin.